le, apo na kalzë për këtë dorë, s'ma si shbohën në trejeve në tunë shqiptarët Kosovës. Po, për të kalzë e dhe. Hajde, dhe. Dorësma të trejeve të tunë që në bon shukur na sot që kena bon dorësma. Ke martuva nipin. Me këjshë i, me miqë, me jarona, me dësha mirë, me kongëtartë mirë. Edhe dorësma e përqyshme është kjo shumë. Gjithmonë këtu sene që jënë konën shumë më të mira se restoranit. Restoran jo për me kalu më kalaj edhe me vërshu pare, me vërshu. E kjo është tradit e babës e babgjyshit dem baba dem. Edhe gjithmonë akon me lavdi, me lavdot, akon dorësma që ja bon dhot. Atyre na për pleme, na për pasloma, na për kamos e kena bon, po e na knaq. E tash, në restorant shkër për shemëll, në restorant ki me argjit. Edhe asë një thu miki qëshije, asë një thu nipi qëshije. Për brezin tërë shka jem na, nuk na pëlqen restorani. S'na pëlqen. E, dorës ma qështu që shënë bërë për parë. Jo, një shka jem brezi ma një vjetër që jena. Se na jena pësu me pas njerë, me pas respekt, mu knaq me njerës, mu bo mu abet, me bo lafe, se uda për para akon në universitet. Universitet akon. E, por tash e kanë morë një farrugje. Hajde. Tash, a ta mermene që edhe në tardhmen dhe të na shkon që shtë rruga në borë. Për fillim, fort, ke i dy shumëve që a dhe ta presëm edhe ta brezët e ri që shtë me posin në për dorësme, në për oda, në për kulla. Po, brezët e ri deshin me shku marë mirë, i majtë trajgjët e babau, e të babgjyshau. Edhe, ka nërë e njerëzi e gjitha i ka dorësma që e bon karaktonën. Vetëm edhe një pytje, që kështë me thonë për brezat e ri? Brezat e ri nështë një kuhe që dyqme. Po edhe për këta nuk ma që mirë. Ju. Hargjime kanë ma shumë edhe njën të pak nështë. Për ata u bojnë i gjohë, poplët shqiptarë, mas t'i hupëm traditat e mëqme që i ka pasë baba babgjyshi. Ka pu që i bardhë, dorësma në nëdë, në kullë, a bon me kajshi, me mitësi, me erona, a knonë që plak e i ri. Burët i kanë pasë dojre dveqë, kanë këndun shahira që i kanë nëru histori në kumbit. Kumbit shqiptarë. E plisi bardhë është simbol i kumbit. Është i popullit shqiptar. Edhe çdo kush me të po me ka poshtë bardhë din që je shqiptar. Tash për shembull, pishesin do kaçketa, kryeshtu se dina o serba, o shqiptar, a shon. Të nuk janë vend. Nuk janë. Pra se kishe me thonën si më këthin të tradita që jenë kohë. Vëllaj, vëllaj mara dem një pëqërë me mujtë mi këthy ato sene që jenë kohë, jo s'komen ato sene. Me një masha dhe thyrë. Se tash janë gjitha bëllë, po lezeti e nera nuk kohë që shakon. Qëtu vëna brengosin, se që qërë pësër një kohë, ka pare. Ko, he, pije, tana njën, po lezetin atëherë si zekatë. Dhe zanën. E, se atëherë kemi orë 12, 13 më një sahonë. Po shi shumë lokin atëherë si qëtë që ko. Nuk e ko. E, për ata, mu më duke që akon ma regull atëherë shumë. E dhe këta, një falenderoj edhe djebët, se unë këmë po që me bon dorësme në nëtë. Që qërë ka nukin të urnë, edhe më knosh me mi që me dashamire, me më abetë sa të mujmë. Zotë i dhollë, bërëse se. Amin të onë.
Edhe djep në gurë. Faleminderit për këtë intervistë e ke dhënë, po kisha dëshirë me pyetë djalin tonë të mollën tan me disë çaj ka mendimet me thonë. Mosh. Do më dorën. Je më i mollë mos ti të kop ty tani. O atë po çfarë mendime, çka më thonë? Çka më thonë? Ja, deti. Po pa foli për kohën e kaluar që është akoma për shembull. Edhe mi vazhdu këtë traditat, ku ka qef ashtu. Edhe na në basë qefit tina dhe na i kena vazhdu të traditat edhe i kena në kukën. Do është më dhejtë tash i kena po halonë shpi. Edhe do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë. Te sot ka qefë bomba. Sot mujnë. Në gjithë se onë i pjesë kanë qefë në restorant, me dje kofë si kanë qefë. Po na për hirtë bombës, ka të shirë, shokët me thirë, mesë të tunë. Të shamirë. Po në trullin tunë edhe kështu gjithë mund do është më të pojmë këtë. U kryo, ma kryo me djolin. Po të e zërë fashije, e këna bon në lëtë, u. Po, në tonë këna bon sjef, e këna bon të në lëtë. Dhe e bajram ti? E, po në vazhdim të armën e ndryshuë më dhe në lëtë, në sterante që është. Po, se kanë thonë me jesë me kërë, në statita. Edhe ne, edhe këne, mas me lëmë kjesë kërka. Edhe mi jam marru sjefin bobës edhe trive. Bravo, në lëmë. Që e kitë intervjisë e zhvillum me dojnë të... Ja, ja, nërë që dhe jahi në pak. Ja, po, po. Ja, të jahir po, nëse... Ja, po. Edhe të jahir pak, po. Edhe të dojnë pak. Po. Në të jam të përmumë pak që. Mije pra dhe jahir nuk dhe të nadhonsh intervjisë. Një për dhe datën, një datë asociatë. Që sët me 28.12.2017 në gjindëm në kullën e Dajsale, ku në ka të bu për nipin e vetë që e martan djallin e Dajsazer, Adriatikun, Zot i Lord Braqet, e inshallah kanë jetë gjatë, e qojnë jetë lumtën, edhe ju falenderojnë ty në pjesëmarrëve, krejtë që kanë marrë pjesën në kitë dorësëm, në me dorësëm, që thujnë dorësëm shqiptare, më të knosë edhe zemra këtu, se nuk kem kundër restoranit ja dikuna, po dorësëm e ju në shqiptare, është nëda në kulla, e ju falemderit gjithë pjesëmarrësve, plus edhe e falenderoj. Ata shqiponin. Kamermoni që ka ardhën. Po të shqiponin e falenderoj që ka ardhë të me na vizitu. Ekstra për neve. S'pa di që me thonë këtë senve, që falemderit edhe pe gjithë ty në shumëve. Tash kem njëtë me shni ta djemë të ri, se dhe në le në mujtë një kongë dhe e le ka me morë një kongë me kënu me këta djemë, ose këta djemë po dhe e bërë.